Asnjë veprim i Rusit Vladimir Putin nuk e trambas pak Amerikanin Joe Biden. Prezidenti shtetit më të fort në botë po i sheh krejt të pavlefshme traktatet e aneksimit të nënshkruar nga kreu i Kremlinit, që sipas tij vijnë nga një referendum i rrem. Shtetet e Bashkuara nuk do ta njohin kurrë këtë, dhe sinqerisht as bota nuk do ta njeh. Ai nuk mund të apushtoj territorin e fqinjve të tij dhe t'i merr ato. Është kaq e thjeshtë. Ne do të vazhdojmë të ofrojmë pajisje ushtarake në mënyrë që Ukraina mund ta mbrojë veten. Por si përshkallëzim shumë serioz që nga fillimi i luftës situatën po e sheh kreu i NATO-s Jens Stoltenberg. Ai nuk tregoi nëse pranon kërkesën e presidentit ukrainas Volodymyr Zelensky për anëtarësim të përshpejtuar në aleancë. This is the second time. Kjo është era e dytë që Rusia merr territorin Ukrainas me forcë, por kjo nuk e ndryshon natyrën e konfliktit. Kjo mbetet lufta brutale e agresionit të Rusisë kundër Ukrainës dhe nuk ndryshon angazhimin tonë për të mbështetur Ukrainën. NATO nuk është palë në konflikt. Ndërkaq Rusia ka vënë veto ndaj një rezolute të iniciuar në Këshillin e Sigurimit nga Shqipëria dhe SBA, që kërkon të dënojë aneksimet e saj të territorit Ukrainas. Por në këtë kërkesë Moska nuk mori mbështetje as nga miqtë e saj, si India e Kina. Ato zgjodhën të abstenonin në vend që të votonin kundër rezolutës që dënon veprimet e fundit të Kremlinit në Ukrainë.